Se këtu është tash, domethënë, rrymën që realisht e blen më lirë, se arsyeja pse billetëve anej është rryma është edhe me ble, për shembull, import është më e lirë, se kërkesa është më e ulët. Pra rrymën që e blen më lirë, mu më shet me shtrajtën, që kjo është çaj ty dollaveri. Po, çto është dollaveri, po organet tona duhet me mbikëqyr, pra nëse jem në pushtet, atëherë ki një mekanizëm mbikëqyrës edhe mbi operator tjerë ekonomik. Po, ka një si veçan ministri për këtë punë. Jemi ka fundi, ose fare në fund. Kur LDK-ja vijen pushtet, nëse vije gjithmonë. Duhet me ardhë, në fakt. Duhet me ardhë. LDK-ja nuk ka, domethënë, qeveri pa elitën demokratike të Kosovës. Ka pas qeveri pa LDK, po supozojmë që vjen, edhe po shpresoj që vjen. Edhe angazhohem që të vije LDK-ja në tjetë pjesë e qeverisë. Natyrisht pa Albin Kurtin, pa Vezendosin. Se nëse bani me ta, masa ne kemi probleme të jashtëzakonshme me bojë me visarin. Afatet e zgjedhjes se problemet e energjisë elektrike, mënyrat dhe në fund, mas sa kohë, qytetarët e Kosovës kanë me pagu ma lirë. Sepse në bazë të përmëtimeve që jep LDK-ja, supozohet që energjia elektrike ka me qenë ma e lirë se sa që është. Nëse i sanon, i ndalë qëto vjedhje, e shkëput Kosovën nga mafia energetike, nis prodhimin dhe në fund neve do duhet na rezultante që energjia të liroj kur gjë një 50%. Në 6 muajt Ami afatet, në 6 muajt e parë, na do të nënshkruajmë marrëveshjen për ndërtimin e centralit me gaz me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në 3 deri në 4 vite do të përfundojë ndërtimi i centralit me gaz. Okej, që i bie deri në fund mandatit. Deri në fund mandatit qeverisës do ta kemi centralin me gaz. Sa megawatt? Çfarë do të thonë kjo? Sa megawatt? Dikun te 500 megawatt kapacitet. Çfarë do të thonë kjo? A ne kupton kjo me fillu fazën e dytë për një central tjetër me gaz? Apo me kaq përfundon historia? Jo, ne do ta bëjmë centralin me gaz në këtë kapacitet dikun te 500 megawatt-shi. Do të ndërtojmë ose do të investojmë në kapacitetet ekzistuese, gjeneruese për të rritë kapacitetet e Kosovës B në këtë rast. Kosova është e stërvjetruar, po na paraqet probleme gjatë ton kohës. Dëgjom në KEK në vitin e kaluar, nëse s'gaboj, KEK-u e bën një postim edhe thot termocentralet ekzistuese të Kosovës kanë arrit kapacitetet maksimale të prodhimit historike që prej ndërtimit në punë të tyre. Dhe çfarë do të thonë kjo? Me stën ngarku se këto kapacitetin energjetik të venit, normalisht ai nesër ka me pëlqi dikun. Sa është 40 vjet, 60 vjet i vjetër. S'ka mundësi me qëndru. Pra i kanë stën ngarku stabilimentet energjetike, e kanë qitë prej sistemit komplet, dhe ne sot tani del prej funksionimit një blok i Kosovës. Del një blok i Kosovës. Ka rrezik me shpërthy, ka pas rreziqe me shpërthy. Kanë shpërthy në Kosovën, kanë shpërthy. Ka pas shpërthim. Me pas pasoja. Pra, kjo është plani i Lidhjes Demokratike të Kosovës që deri në fund të mandatit me pas centralin me gaz, me pas gazifikimin i cili shkarkon ngrohen njerëz me mundëzën shtëpi me gaz. Dhe përderisa ti e prodhon energjinë vet, nuk e blen ka 700-800 euro veç transport që ka pagu Kosova Vukamovicit për me ta bajt energjinë elektrike, që ti e ndoshta ke blen me 100 euro megavatin, të ka kushtuar 800 tjera për me bajt, tu ka bën 900 euro megavati. Normalisht që kombëtar ma lirë faktura energjisë elektrike. Normalisht që ky borxhi 90 milion euro nuk ka me ekzistu, ke me shku në minus. Se s'ki me importu sasi të mbaja. Qysh me na hjek tute? Edhe të vëshën, Lidhja Demokratike e Kosovës ka me heq të vëshën në fakturat e energjisë elektrike. Që është 18%, tash apo? 8, ka qenë zbritur në 8, por ne do ta heqim krejt. Dhe kësaj faktura e energjisë elektrike do të jetë më e lirë për qytetarët e Republikës Kosovës. Pyetja fundit, qysh me na hjek tutën pe gazi, pe plini neve shqiptarëve? Në njëm sigurt me pas një bëmbull vogël në shpesë të thojmë po shpërthen.
E tash llogaritë që me instalu në për shtëpia tonë, për banesat tona, gazin ku e lëshon ti shporetin me gatu me gaz. Jo, dëgjom. Se ka një farë ndjenje pasigurie të përgjithshme në këtë vend, veçanërisht në këto tema se thonë çan në vazhdo. Dëgjom, teknologjia është e avancuar, nuk po flasim për bombolat gazit, cilat i përdorim ne në shtëpi pa kurrë standardi. Po flasim për kompani cilat janë të autorizuar me standardet më të larta të sigurisë, ku ta dijon që vinë dhe i bajnë instalimet e gypave të gazit. Pastaj ti mundesh me zgjedhja, e përdor gazin vetëm për ngrohje, e përdor edhe për industri. Por gazin e kemi në krejt Evropën, në gjithë botën që i cili përdoret, kështu që nuk besoj që qytetarët duhet me pas një hamendje